Vazhdon rruga drejt Tiranës, ku sot mbahet protesta për çlirimtarët. Mësues, të uroj rrugë të mbarë e shëndet e rrnofsh, shumë bukur po dukesh. Shumë faleminderit, miku në atë, përshëndes edhe une e na qoftë rrugë e mbarë, rrugën e lirisë, për rrugën e protestave që me gjithë dëshirë kemi që sa ma parë të na lirohen lirisht dashësit dhe komandantët e luftës çlirimtare të Kosovës. Shumë respekt. Gjithë mirat. Për ndryshe, Musli Pirkuqi 40 vite ka eduku breza të ri, ka punu në arsim si mësues, sot është pensioner edhe ka respekt për çlirimtarët. Shoku mësues, shumë respekt. Faleminderit çlirimtarin e atë. Rrnof. Ja dhe makina tjetër. Ja dhe Hajdini, veteranin nga Llausha e Drenicës heroike, që vazhdojnë rrugën. Ju uroj rrugë mbarë. Faleminderit, faleminderit që tholla tonë. E kalofshit mirë, e respekt, e lirim sa më të shpejt çlirimtarëve. E keni edhe na janë rezervë të madhe. Hajde përparim, rruga herit. Rruga e mbarë, faleminderit na. Hajde, veteran. Ka vend edhe për mu, mirë po vajzën e kom smut, kështu që po met barak boll. Veç i përculla.